Mendja është gjithmonë gjëja më e rëndësishme e njeriut. Vazhdimisht njerëzit e thonë, Zot na ruaj mendtë. Të gjitha sëmundjet janë të vështira. Se thonë dhe atë kur Zoti do të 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 merr mendtë të të keq të merr mendjen. Tani këta njerëz që ne nuk mund të shpjegojmë dot pse i ndodh dikujt e pse s'i ndodh dikujt tjetër. Nuk mund të. Këta njerëz duan një ndihmesë. Duhen ndihmuar. Nëse i afërmi ynë është në vështirësi, do e ndihmosh. Ka disa lloje vështirësish, ka vështirësi varfërie, që do mundohesh ta ndihmosh. Ka një varfëri shpirtërore që përsëri mirë është ta ndihmosh. Ka dhe një dimension tjetër, siç është problemet e shëndetit mendor, të cilët kërkojnë dhe shumë durim, sepse ti nuk do kesh edhe feedbackun që ti do i bësh po, diçka edhe ai do thotë shumë faleminderit. Jo, mund të godasi. Shumë ti mund të sjellësh ushqimin, e mund të hedhi ushqimin në fytyrë. Dhe njerëzit që punojnë atje zakonisht është mirë që dhe trajnohen, të kuptojnë këtë gjë. Mos presin atë do jap diçka unë dhe ato do sjellin një falënderim. Do mos bëhen ata problemi kryesor i po, se, i spitalit, po. Se nganjëherë ndodh kjo gjë. Ndodh, po, patjetër. Dhe sidomos kur rri një kohë të gjatë. Se muajin e parë për shembull gjithë njerëzit do të mund të shërbejnë me devotshmëri, se kanë dhembshurinë, kanë. Por kalon një kohë e gjatë, pastaj fillon e merr si personale. Ai të më shajë mua, thotë, se i përpiqesh ti t'i bindesh, po nuk po të shan ty, ai është i sëmurë, nuk e ka me ty. Po duke ndejtur gjatë, ndodh ky problem. Prandaj dhe do një trajnim të vazhdueshëm tek ato njerëz, e ndoshta jo të gjithë mund ta kenë të mund ta përballojnë atë shërbimin atje, se është një shërbim i vështirë çdo ditë. Por thellë thellë edhe tek ata ë ka mbetur ajo brenda, edhe në sëmundjet më të rënda, mbetet ajo njerëzorja brenda. ë e ndjejnë dhe ata i do apo nuk i do. Dhe shpesh herë qetësia më e madhe që mund t'i qetësonje ato kur kuptonin që i donje. Dhe kjo ishte një ndihmesë shumë e madhe. Kur isha në atë kohën atje, zakonisht vetë isha kundra këtyre trajtimeve pak të egra, që ishin me elektroshoke, me këto gjërat. I thonja sa herë dhe atyre mjekëve që lëre pak, do rri me të unë, mund të qetësohet edhe pak këtë. Nuk është vetëm thjesht me një trajtim të egër. Ata kanë nevojë edhe për një dhembshuri, kanë nevojë për një t'i duash, kanë nevojë t'i respektosh, sepse ka çaste që vijnë dhe ata dalngadalë, kalojnë nga ajo faza dhe e mbajnë mend shpesh herë dhe atë që mënyrën se si janë sjellur, po. si janë bërë. Dhe shpirti i tyre është tronditur, mendja e tyre është e tronditur dhe kërkon një shërbim jo vetëm të kualifikuar, po dhe një shërbim që atë që them unë duhet t'i duash. E dallon njeriu. Madje jo njeriu, po dhe kafshët e dallojnë, dhe qeni e dallon, e kur e do ose nuk e do. Jo njeriu që është shumë më tepër se sa ajo gjë. Por kërkon tek njerëzit që shërbejnë, dhe jo më kot shpeshherë kanë qenë murgesha që shërbejnë nëpër këto, kanë qenë njerëz lidhur me besimin, pikërisht për këtë gjë, që mos ta ndalin dashurinë e tyre nga lodhja. Se lodhen, një kohë të gjatë mund të lodhen me to, kërkon një durim shumë të madh. Ashtu si Zoti është i duruar me ne. Një herë, dy herë, tre herë, dy vjet, dy vjet, prapë është i duruar. Durimi është një virtut shumë i madh. Po durimi gjithmonë mbahet nga dhembshuria, dashuria. Pse prindi është i duruar me fëmijën? Sepse e do. Nëse dashuria është e pakët, nuk jemi të duruar me njëri tjetrin. Dhe arsyeja që shkova për të shërbyer aty ishte pikërisht kjo gjë. Më thatë shumë mirë për ta palestrën. Palestrën, sepse s'kishte mënyrë tjetër. Dhe kur kam biseduar, sidomos me Petro Zhejin, biseduam gjatë, dhe bashkë shkuam biles takuam drejtorin psikiatri. Aty ndoshta fillim mund t'ju duket çuditshme, po pranoi. Dhe gjatë gjithë kohës ka qenë një mbështetje shumë e madhe për mua drejtori, e kuptonte mënyrën pse isha unë atje dhe madje edhe më ka mbrojtur në dy raste kur kjo gjë mund të përbënte një një, një rrezik. Kështu që kjo ishte arsyeja për të shkuar për t'i shërbyer njerëzve. Siç shko kanë shkuar në historinë e krishterimit, shumë njerëz që i shërbejnë leprozëve, ku shumë pak njerëz mund të shkojnë, sepse është e rrezikshme. Por Perëndia na mbrojti, se është unë për mua ishte një eksperiencë shumë shumë e thellë, po shumë e dhimbshme. Të shohësh vuajtjen njerëzore është të të zhveshur nga çdo lloj aparence. Shumë e dhimbshme. Por dhe sot ata njerëz duan kujdes. S'mund të braktisen. Në qoftë se njerëzimi është një familje njerëzore e përbashkët, nuk mund të braktisen. Pra, edhe një anëtar i familjes tonë mund të ketë probleme të tilla, s'mund ta braktisim. Do t'i qëndrojmë pranë. E ky është solidariteti njerëzor. Dhe pa këtë solidaritet nuk mund të mbahet asgjë. Me të drejtë një, më duket se Albert Camus ka thënë që nuk janë tre ato, liberté, fraternité, égalité, thotë këto të nuk mund të qëndrojnë dot bashkë, po mos të jetë solidariteti, sepse liria me barazinë nuk qëndrojnë bashkë. Duhet solidariteti që t'i mbajë këto të gjitha bashkë. Edhe familjen njerëzore ta mbajnë bashkë duhet ky solidaritet. Që shpesh herë vjen i frymëzuar nga Perëndia. Me këto me këto momente të të bindjes për t'u bërë prift të palestrës së spitalit numër 5 edhe të ecejakeve tek Myslym Shyri se ishte për hir të vërtetës si të ecje me një bibliotekë ambulante. Ë mbyllet pjesa që unë kam një një që e ruaj me shumë me shumë uh, si një privilegj në memorien time dhe vjen pjesa ku ju u zhdukët sepse faktikisht u hap porta edhe pastaj uh, u hap dhe rruga për t'u bërë prift uh, dhe shkuat në Itali, pastaj përfunduat në Amerikë. Por ajo që që është është e panjohur për mua është pse uh, pse morët vendimin të futeshit në rrugën e e besimit ortodoks. Mbas leximit të Ungjillit edhe lidhjen me Ungjillin dhe me besimin, uh, unë u pagëzova në atë kohë. Këtu? Këtu në Shqipëri, në kohën e persekutimit. Dhe si thashë nuni... Domethënë në palestër shkoni si i pagëzuar. Po i pagëzuar. dhe nuni ishte Petro Zheji, u pagëzova nga një prift shumë, një prift hero, i cili vazhdoi dhe shërbesat në atë kohë, që dukej i habitshme, që jo vetëm ka bërë pagëzime, por edhe mesha në në atë kohë. Ilegale, kuptohet. Në ilegale gjithmonë, një kishë e nëndheshme, mund të thuash. Dhe ku ishte? Ai ishte në Bestrovë të Vlorës, një fshat, por mesha shpeshherë bëhej në shtëpinë e një besimtari në Vlorë. Atë ishte Sa të do pagëzova. Vinin njerëz, nuk Shumë pak, ishte një grup i vogël. Po, le të themi 5-6 vetë, po, ishin, ishin. Ishte nga Tirana, ishte një grup shumë i vogël. Ishin disa e, motra nga Korça, një moshë të thyer ato, po besimtare shumë të dha mot, motra Cico, Patër Kozmai, që ishte aty. Dhe unë u pagëzova në bodrumin e shtëpisë tij. ku ishim tre veta, ishte ai, Nuni, Petro, edhe unë. Dhe djali i tij, Ilia, rrinte rrotull, që mos mos vinte dikush ose për të lajmëruar. Ishte në atë kohë ishte Po vjen një komshi për farë kosi dhe përfundoje në komisariat. Kështu që tani është prift ai, djali i tij është prift në Vlorë. Dhe prandaj ishte lidhja me me kishën ortodokse, sepse aty dhe u pagëzova, dhe arsyeja që shkova në Amerikë, nuk ishte për të shkuar në Amerikë, ishte patjetër për të vazhduar studimet, sepse në Amerikë ishin dy shkolla shumë Po edhe ndoshta për shkak se aty ishte edhe edhe, edhe komuniteti themeli i po, kishës po, po, autoqefale. Po, po dhe bursa që m'u dha u dha nga kryepiskopata shqiptare, një bursë që ishte bërë në kujtim të Theofan Nolit, Por unë ju thashë atyre që nëse kisha do hapet atje, unë do kthehem. Po ata nuk e besuan. Kisha të hapet në Shqipëri. Po, ata nuk u besuan, thanë me mendje që kush vjen në Amerikë nuk nuk kthehet përsëri. Dhe kur ju thashë unë atyre që do kthehem, ju erdhi pak keq, por i kisha qenë i drejtë me ta që në fillim që i thashë qoftë se hapet, unë do kthehem. Sepse zakonisht ndodh kur dik, dikush sponsorizon me bursën, po, ideja po. është që të shërbesh, të shërbesh atje në Amerikë. Por unë mendova që në Amerikë një prift më shumë, një më pak do jetë e njëjta gjë. Amerika s'kishte nevojë për mua. Cili është, cili është raporti që keni me Fan Nolin? Po, Pa dyshim Fan Noli mbetet një nga njerëzit më të ndritur të kishës tek ne. Kontributi i tij është i jashtëzakonshëm. Ë vetëm të shikosh përkthimet që ka bërë ai për kishën i vetëm, pa pasur një terminologji të përcaktuar fetare, duke ecur në ca shtigje të panjohura dhe ka bërë gjithë atë punë, shpeshherë është e pabesueshme. Perëndia e kishte pajisur me talente të jashtëzakonshme, po. të gjitha. Dhe do të tregoj diçka të veçantë për kur isha në Amerikë, së bashku me atë Artur Liolinin, punuam ca kohë për të sistemuar bibliotekën e Fan Nolit. Dhe aty gjeta disa shkrime të tij që kishte shkruar. Dhe po lexonim së bashku. E para ishte thonte kështu, kisha thot, mbeti për mua gjithmonë dashuria ime e parë. Dhe në një tjetër thonte këto, nëse kryevepra ime në fushën politike, diplomatike, ka qenë pranimi i Shqipërisë në Lidhjen e Kombeve, në fushën letrare ka qenë Kremtorja. Kremtorja është një libër që përmbledh gjithë këngët, troparet, psalmet e shërbesës vjetore. Edhe është një libër shumë i vështirë për t'u përkthyer. Kur ai thot këto fjalë, tregon Ai e ka përkthyer nga nga greqishtja. E vjetër. E vjetër, e vjetër. Dhe përkthimi i tij është i papërsëritshëm. No, ai njihte greqishtën e vjetër. Po, po, njihte. Është i papërsëritshëm. Edhe sot për shembull, që ndoshta jemi munduar shpeshherë për të përkthyer ca tjera, nuk kanë atë fuqinë e fjalës që ka. Ja kishte dhënë. Sepse kishte edhe dellin poetik. Ja kishte dhënë Zoti. Njihte mirë muzikën dhe ishte i dashuruar me muzikën kishtare. Gjithmonë Fan Noli mbetet një nga figurat qendrore, jo vetëm përkthyesi më i madh në kishën ortodokse, po një nga figurat qendrore që dha një kontribut të jashtëzakonshëm në ndërgjegjësimin kombëtar, në pajisjen e kishës me tekste, që në një farë forme përgatiti dhe rrugën për autoqefalinë e kishës sonë.